Një informacion tjetër, pas ekspertëve të operacioneve të kërkim shpëtimit, Italia dërgon në Shqipëri ekipin e mjekëve. Ata kanë mbritur pak më parë në aeroportin e Rinasit bashkë me pajisjet mjekësore të specializuar për rast emergjencash. Dhe është ky informacioni që vjen nga Ministria e Mbrojtjes dhe pikërisht ta mjek po nisen drejt zonave të prekura nga tërmeti. Këtu janë pamjet nga aeroporti i Rinasit ku sapo kanë mbritur në Shqipëri ekipi i mjekëve italian. Pra kanë mbritur pak më parë në Rinas bashkë edhe me pajisjet mjekësore të specializuar për raste emergjencash. Bëhet fjalë për rreth 650 të lënduar nga tërmeti të cilët kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu përmendi edhe rastet të cilat kanë më tepër nevojë, rastet që kanë patur një mjekim të lehtë, por edhe aty ku duhet të ndërhyet për të shkuar për të transportuar në Itali, dy apo tre raste që do transportohen nga spitali i traumës së drejt Italisë. Këto janë momentet e mbritjes në Rinas të mjekëve italian bashkë me të gjitha pajisjet mjekësore të specializuara për raste emergjencash. Tani ju do të keni mundësi të ndiqni të nderuar shikues një bisedë që kolegja Ola Bruko ka zhvilluar me seizmiologun Rapo Ormeni.